Policia e Kosovës, Prokuroria dhe Gjykatat gjatë vitit 2014 kanë trajtuar dhe pranuar në punë gjithsej 3526 lëndë të korrupsionit. Nga këto lëndë, Policia e Kosovës gjatë kësaj periudhe raportuese ka trajtuar 557 raste, ku për veprën penale të korrupsionit marrë rishfeti ka trajtuar 22 raste, për dhënje të rishfetit 47 raste dhe për kështëpërdërim të opozitës zyrtare gjithsej 488 raste. Nga këto raste, Policia e Kosovës ka arrestuar 63 persona.